din protesta unë qoftë në parlament, shmes ashtu do të vaslo. Edhe më vjen grafiti aty protesta kontra e tarifit të dorën e mali, kulhat e sitë kalem fu, om kontra loli fit tarifi anka fil prezz tal gas li ma shakar shojo la ukoll. Qemplin nëjsa 212-4900 jau 27-249-200 jau batin na email fu info@charabank.com.